Kush. Ai ma ka thënë se unë se kam ditë. Se ta përda jam këtu ku jam. Se më është hapu një derë shumë e bale. Që mu vetëm kur do vleja. E u lute po njerëzit e qatit më di boni. Që këtu me shpesë dhe gzim, unë t'ja kaloj. Dhe këto ditët e funit, unë që jam më i vetëm në përnë, se pa mosë qaja. A moj Maria, pse më i ke, se ti me e lën ishit ju të vetëmet. Qërë të e gzimit, po e bani. Me qinë në riu të një shkëti. Se s'ka më asin që u të ri. Se gjithë mu me po më zirin. Fajtor këtu në shtëpi. Se gjithë mu më zirin. Fajtor këtu në shtëpi. Asin njeri nuk më do mu me këtu. Veç ti, moj Maria, dhe Elen, ju kisha këtu. Qeshaja qdo dhe qdo mërësitje. Qyshe Shqipni që jam i vetëm. Se kështë më duk të qytë gjithë. Si më hike, moj Maria. Se ti ishe vetëmja që mu me mpysje. Se kur me ty, moj Mario, nuk u zuna. As me ty, as me Elen. Një fjallë të keqe nga goja i me ti se njove. Se ju të dyja, ju kam dashte. Që kjo e usho? Më gëzim, që kje? Nuk kam që, jo. Që kje mërë burë fëllë? Jo, se po du me lejt vetëm, s'ka gjohë. Jo, jo, po qka, që kje? Lejt, se du të ri vetëm, për zotër. Fëllë mërë burë, që kje? Po du thjesht me lejt vetëm, s'ka gjohë. Që pat ki? Që kje më burë? Ma fërë që më burë? Zë dëshme që kje më më kuqë. Që kjo ona prit për këtë? Prit do grejë si kështë të shpejt. Së do ma ku që ma mirë. Që kjo? Andrea. Hëtë... Që se...